7.12 milion lek të reja është fondi vënë në dispozicion nga Bashkia Shkodër për zhvillimin e turizmit gjatë këtij viti. Drejtori i këtij sektori, Gentian Mema, thotë se gjatë këtij viti zhvillimi dhe promovimi i turizmit do të jenë në fokusin kryesor të Bashkisë Shkodër. Ka pasur një vëmendje të veçantë këtë vit për sektorin e turizmit, mund të them që nga forcimi institucional është hapur drejtoria, është ngritur drejtoria e turizmit, një drejtori e re në Bashkinë Shkodër, me një personel të konsiderueshëm prej 8 personash, të cilët do të shërbejnë edhe në zyrat e informacionit turistik. Po gjithashtu ka edhe ndryshime në buxhetin për turizmin këtë vit, një buxhet i cili është i ndam në disa programe të ndryshme, po themi, ndër cilët është promovimi, forcimi institucional, organizimi aktiviteteve të ndryshme e kështu me radhë. Mund të them që ka rritje në shifrën që është kushtuar turizmit, pra këtë vit është parashikuar 7.12 milion lek të reja. Mema thotë se prioritetet e vendosura për këtë vit kanë si qëllim kthimin e sektorit të turizmit në një motor të fuqishëm të zhvillimit ekonomik dhe integrimin e gjithë bashkisë së madhe. Zhvillimi i balancuar merr një rëndësi të jashtëzakonshme dhe kjo do të arrihet nëpërmjet identifikimit të potencialeve që mund të kenë edhe zona pak më periferike se sa këto zona që janë tradicionalisht me potenciale për turizmin. Po ka edhe potencialet e tjera të cilët ndoshta deri më sot nuk janë evidentuar. Kjo do të jetë rruga për të krijuar një zhvillim të balancuar nëpërmjet të gjithë territorit të Bashkisë Shkodër. Ndërkohë vëmendja që po i kushton Bashkia Shkodër zhvillimit të turizmit të lidhet edhe me zgjerimin institucional, pasi për promovimin dhe integrimin e të gjitha zonave të Bashkisë së Madhe është krijuar një drejtori e posaçme.